Festa është e ndryshme në maternitetin mbretëresha Geraldin. Noeli është djali I parë që erdhi në jetë këtë vit në kryeqytet. Fëmia I parë I dy prindërve të rinj. I gëzoi ata në orën 00:10. Ai lindi 4 kg dhe gëzon shëndet të plot, por nuk është I vetmi. Ka një fluks lindjesh për këtë vit, janë lindur 4 djem deri në këtë moment në vitin e ri. Nga ana jon si staf, urojmë gëzuar vitin e ri dhe gjithë nënave shqiptare gëzuar dhe shëndet të plot. 4 djem janë banorët më të rinj të kryeqytetit, që e nisën rrugtimin e jetës së tyre në vitin që sapo hyri, 2014.